Faleminderit gjithë ju që reklamoni tek emisioni Një Kafe me Labin. E shikues së radio televizionit nëse ne un kam kënaqësinë tani këto momente që jam bashkë me Sinan Vllasarim. Sinan, kam kënaqësinë që jam bashkë me ty Një Kafe me Labin. Faleminderit Labi, faleminderit për ftesën dhe kënaqësia gjithmonë është e imja. Interesant është që ndina shumë mirë sare që të kam në emision. Se e kini një spodishtë një pozitivitet shumë të madhë. Faleminderit shumë, kjo është një kompliment që rollë njerës din me dhonë, faleminderit për to. Dho shdo ti që gjithar me energji pozitive gjithmonë. Qëre, mësë me pas qatë energji pozitive, ta shë sa vite mo të bonë, kur po ishe bomba jatë. Ishe bomba jatë. Po, pak dhe me thonë, që kjo reflektimit, komunikimi bashkë me publikum, bashkë me njerës, dhe me thonë, edhe të ka bosë dhe kësaj dite. La, e atë qysho, gjithë mund i falenderojmë Zotit që do më thonë punoj punën që e du me zemër dhe kështu që i palat shenë pikrish për arsuj se më ka ndonë Zotit me jetu prej punës që e danë. Mendoj që është një dhunti shumë e madhe dhe pak njerës e kemi diskutu disa herë, dhe me thonë njerës që punojnë profesion tjetër, dashoni i kanë diska tjetër. Unë jem gjithmonë i falendurëm Zotit për arsuj se e punoj punën që e du. Kur e punon punën që e dënë, faktë dhe suksesi dhe edhe gjitha jena. Pashmangshme. Pashmangshme. E di që nuk pëndale e shkorë. Unë e di edhe kam pas fatin dhe më tonë njërin dërtë partë, më ndëgju edhe kongët, ndërshta edhe të albumit që ka në qenë me të njërë më këto. Më ndëgju. Por një kosesh dhe më tonë kongën të cilin dhe të transmitojmë sëtë edhe videoklipin, cilin ja ke bo shkaktarit. Unë kam pas knatsin se edhe posa dullë ato ditë, po tuja që nullë qenë sari që ke qenë e ke këndu shkaktarin, ka në këndu bashkë publiku me ty. Unë, do më dhëmë të gujë, falemderu Fatmir Mujes për një tekst mrekullushëm dhe produksionit Emra në komponim të virusit. Kemi orë deti një përfundim që hajtë të bojmë diçka se dyqysh gjithmonë po i fajsojmë veç femrat. Hajtë të këthejmë, pak bojmë edhe në shkaktarët një dashunis. Do më dhëmë një i bje pishman për diçka që i ke bo, dhe e din dhe me kohë, dhe me thonë, ka raste që njerës në ju ndodhin gjona tila, dhe shumë është me rëndësi që në kongët cilat bohen hitër, shumë me rëndësi me gjithë që atë fjallin magjike që nështë e përdorin për shdo dit njerës njetën e përdiqme, dhe automatikisht është shumë alet për kongën që se dim me gjithë fjallin cilën e përdorin, po me shtrimir dhe notat muzikës është suksesi i pashmangsh. A ka ndo një kongë që nuk e ki gjithë? A jo, që se kena gjithë, në faktë më së morim këtu. Po, që se kena gjithë. Pa, di qysh, me dhe që pjesa e modhe jetës nga ka kalu në mënyrë urbanit, a thimi. Kështu që në bashkëpunim me kompozitorët, me gjithë në bashkëpunëdorë që i kemë pozitash, gjithë mund kemë posë sukses, tu i falenderu afërsis tjetës për detëshme. Në momenti që delë për vetës, si e ti mo atër që që në moment që jemi me në tokë, të thëjmë ma thjeshtë, është i pashma në këshëmë suksesi. Që shponi është së të parobertë? Që e ramë su gjithë mund me pasi që... Pa, nuk e këmë fërgarë, dhe i në 4 e mi këmë në bashkë, më në gjesë, që se bromë kemi qenë... Po, në koko kene qenë. Në koko, po edhe kemë pasi një bromë e të mrekullushme me publikën e mrekullushme të Ferizoj, dhe i në 3 më në gjesë, shtu që dhe i në 4 kemi qenë në bashkë. Se më një herë këtu se i posova fatën që pas pak jemi bashkë me sinonim, vetë që ka galu bromë në koko. Po, mrekulli, një bromë e mrekullushme. Falimderi du t'a bojmë pas pak, për shëndetje për Sinanin nga vushtria. Për Lab edhe Sinanit jeni ylla fare, bëjni një selfie për mu. E kena bo mërë që të qëto. Bënë qëto jemi, qëtë selfie jemi, kështu që e kemi bojmë e kemi me bo edhe selfie tjera. Okej, unë kisha dash mundal të një këto momente me ndëgju edhe me shiku videoklipin edhe pse mëj me tonë lirisht. Se Sinanit, qa që është për tasë pëmdo këtë për videoklipe, nuk e di pse, me gjitha ato kongë, gjitha ato hite që i ka në për albumet e veta, e nanën tjetër, në klipe, ka i herë që ashtu, hajt për bëjnë një. Labi, me gjithat, mendoj që klipe është një obligim, ona vizuele është shumë problem, do të edhe mja qilu, nuk është problemi veç hajde po bojmë një klipë dhe po dalim televizion. Nuk, menoj që nuk është në regu dhe lajë. Me gjithat,
duhet me pas kujdes për ato. Sidomos kur jeni kohë gjatë në skenë dhe ti dush me mos më përsërit. Kështu që shumë vështirë, sepse në fytyrë është, sepse është sa për fizllon 40 vjet. Çka kemi bë bali të sabrit? Është figurë markante dhe ti nuk i çka dush me bë, domethënë s'ka sen që s'ken bë. Po. Edhe në momentin që është shumë vështirë me vendos, edhe në garderobë, edhe në gjyra, edhe në mënyra, edhe me tregu qatë prallën, me fillu prej këtu dhe këtu me bo prallën, për arsye se është një kohë gjatë edhe hargjohesh në kuptimin edhe pluson edhe, se zbanë veç ti klipe, po bojnë edhe tjerë, do me thonë, shumë kuadra, shumë ftyra, shumë gjarje, për sëriten, edhe shumë problem, po gjithmonë ka, nështëta bazohesh në një kuadrë dhe e bërë spotin me një kuadrë mirë. Gjithmonë ka. Po, është e vërtet edhe puna jonë është qashtu, na u thujem pak ma tepër dhe problem për mu, se klipet ju e dini që shumë. Po, që është marim. Ta ka me mëna të dini. Kësa punë, sa duhet, kështu që është pak e mundeshme. Kënë këtë mira, kur ki duhet pa tjetër, më të mja bo, kështë që pëta ata më publikë, kështë që duhet. Pa ndirëja, me di, po. Kur ndajtëm me Emrushën edhe i pata tonë, Emrushë qëse faktore duhet mja bo, klipin edhe mas në atë e... Emrushën i qërë, hajde, dikur e vendasëm. E, dhe kemi punum, fatë mirësisht ma herit, po. Po, u punum në njërë, më në e shpak më ndryshe. Pa. Si mas Emrushit gjithmona i këshyra ato gjona, nuk jem të vërti këshyra klikime, shlikime. Edhe ka kalu shumë mirë për këto, për qëtë kohë sa ka dojnë. Për këto ditë, pa. Unë kështë atë ashtë i këto momente me ndëgju këngën, edhe pëse jo mës me shiku video klipin. Absolutisht, edhe në qëse si ju pëlqenë, thuni. Shka! Së me falë, unë si a falë i vetës. Unë e përta mësë, unë e që ashtë të prelja mësë, po du me ndru pak. Se të dhe më dhe që shdo me. Shpo mëj me pranu vetë me dhe më dhe më dhe. Urime, se nuk ka, avde nuk ka komend, dhe me thonë, asë për video klipin, asë për kongën, për shkak që konga dhjet që është njëri për njëra prej kongëve që e dojnë. Edhe në anën tjetër, unë për e thëmë edhe këtu, në Instagram, veç ka orë, ka thonë, Sinan, maj mirë je, këngëtare gjitha treva, i krejtë shqiptarisk, nuk ki nevoj hesht për videoklipës, këjtë kam t'i kihite. Ja, me dhe që, e do t'mi falimdu edhe Max Production, se e ka bo një pun të mrekullushme, me dhe që e kanë bo edhe ata, 70% punës e kanë kryu ata për shkak demeliste, që me ta mën që ki drejtë. Ata kanë kryu që punë, edhe normalisht e emra që spritan mu që u herët. Shumë e mirë konga, bravo Sinan, shumë e mirë, shumë konga mirë, po më pëlqen, legendje, pasha zotin, e du. Djetë Sinani, legendë është bravo, dhe më thonë. Me njëherë shumë shumë komente, dhe më thonë edhe konga, e thamë edhe vetë që ka oprit mirë, ka pas klikime, ka gja shumë. Unë e di që nuk ndalësh, nuk është veç kjo kongu, nuk ndalësh, gjithmonë shkon të kërku. Të kërku edhe prej vetës, edhe prej bashkëpunëtorve, qëka me bo këta, qëka me bo, duhet me bo këta, duhet këta, se vazhdimisht jemi mësu prej teje, jo vetëm që je aktiv edhe prezente për mërame, po jemi mësu dhe më tonë që gjithmonë me pasë edhe kongre dhe risi. Labi, puna për mu është garanci shëndetit edhe i suksesit, më së harojmë se kur gjë nuk bëhat pa punë, nuk jenë kur gjë rasisht, gjonat nuk dodin rasisht, ka të kemë na që edhe është edhe prej Zotit do gjona. Unë e thonë kështu, Ronaldo është lojtari i mirë për arsye se punon shumë. Po dhe Messi është shumë mirë, po i ka thonë edhe Zotit që kemi luajtë futbol. Kjo është mendimi jam. Edhe po s'punoj njeri unë, në cilën do lami të është, edhe me eksplorun, do me thonë, tanë kohën, unë jam shumë interesu në tash me u kem nevojt që tash ti me bo një treg gjithë për bashkë. Kosovë, Shqipëni, Maqedoni, gjithë përtë ku janë. Shamull që se mund më bo një emision, një kafe, me lopin më po gjithë konë, se mos më bo edhe një produksion. Po këtonë dhe më dhe qenë i kombinim, kooperativ. Gjithë jam një qështë dushë, veç letë jetë me nëzirë pe etnës tonë, se kem një kulturë cëllën mjerisht tjertë edhe në kanë shvizu edhe kanë mordë, dhe kanë huazumë, kuptimin, mësklasin,
krejt muzicient në region kanë vjedh prej etnës tu. Dorsa tu na nuk diçka kemi. Ne s'kena ditë me. S'kemi ditë. Nuk kemi ditë. As jo, as me plasu se me vjedh ti ke pas. Kemi ditë me vjedh për tjetrit. Për tjetrit. Ata që na kanë vjedh neve, ai që na vjedh për atë. Shumë e vërtetë. Unë e di që këtë periudhën e fundit ki realizu, domethënë, edhe kanë treja për shkak se me Emra Komen edhe vjen se kësohet kjo e fundit me Vjollca Haxhim ku mrenda natës bu klikimet më një herë, kështu që o, nanush, nanush si jam. Nanush i sholas në Nina Fërdita. Po, thëm, kjo është një kongë për cilën qështë ka kalesë, që i thojmë nashtu, qështë ka është e pëmëshme, po, në momenti kur kemi e qizu, do me thonë, kërë këmë shku studio me e qizu, tu e këndu, do me thonë, qështë më ka hy, o, qështë e kapshme, edhe automatikisht, unë e konë ditë që kemi nga shkjellë minë. Kjo kongë u bo, dhe me thonë edhe i falemdurën dhe Vjollcës, e cila zbashku me mu e ka dhonë një interpretim mjaft, mjaft ndryshe dhe shumë pëlqenë njëra. Bile, bile, përthom, ka hnu ma mirë se unë. Dhe i urej shumë sukses, edhe mu edhe asoj, për arsye se në fakt e mru që e ka ditë, nga se kemi ditë, unë s'kom pritë që kove. Në qendra, nuk kom prit që ka me pas të klikime dhe ka me pas këtë zhurë më kashtë madhe, sa që imbrom edhe rrugës edhe në diskotekë edhe që a ka njësë më përdojrë fjallë ananush, por arsye se është fjallë, si s'pëllë ma, është shumë fjallë urbane, dhe Fatmiri me kopiline mjeshtrit të tekst shkruësit e ka plasu shumë mirë. Dhe po habitëm tash dikon 200.000 klikime si mas ty në ju këta si blenë, si shumë normale, i ka te kalu vetëm për mu, jo me dhimi ja. E bona pak zjerë nërvëz, dje, edhe e bona pak nërvëz, pak nërvëz. E tlap edhe ja që i më vajtë, tlap kongë në nërshë ka bëjt për ty. Vishë pëllimi, edhe u bajtu. Sinan, unë kam knatësin gjithmonë kur të kam të emisionin i kafe me Labin. Labi, më do të me të dërprim, unë e njës të njësha i një vetën qaqë në shpe, qaqë rahat, so nuk di, nuk pritaj kur për shumë, edhe pse i pritaj, ti edhin, jo që i pritaj, po edhe me intervista me këto njeri jo dhe me pos, me thonë diçka për me thonë, nuk mujna veç hajte për dalim televizion, se për dalim televizion, jo dush me pos, arsye, përshë. Mirë, po në njës të njëshe një vetësin shpe, dhe komunikimi jam i mrekullueshëm edhe me këta njerëz këtu, edhe ata atje. Ata atje. Dhe djemë që i kemë misë tonë. Krejtë, dhe me thonë, në një farë mënyre, njës të njëshje ka një atmosferë të familjes. Dhe falënderit për ato që na keni dhuru dhe risën. Okej. Ne kena mu pa bashkë, janë gjirimit e vitit të rritash. Pa tjetër. Edhe dhe tjetë mjese jona. Kena me kallë. Si zakonisht? Unë përdu me përmbyllë me Nanushin. Bisedën. Te uta venin në nushin. Kështë që edhe këtu momente, edhe te uten, edhe duonim për përshëndes shumë për zemërsesht. Ju dua edhe unë shumë. Faleminderit shumë Sinan, e isha lavesh për të mirë ata kohë. Faleminderit shumë. Po e përmbyllim këtë bisedë bashkë edhe po e transmitojmë edhe ne, në ka jep drejten e mrushi që ta transmitojmë pikrish kongën, o në nushi jem, po e quj o në kështu bashkë.